Kampionati kategorisë së parë në futboll ka hyrë në një fazë mjaft interesante dhe vendimtare ku çdo javë pritet të ndikojë drejt për së drejtë në renditje. Kjo situatë është bërë edhe më e nxehtë pas barazimit në mesjavë të Skënderbeu ndaj Korabit, një hap fals që ka ngushtuar diferencat me rivalët direkt. Ky rezultat ka bërë që korçarët të jetë tashmë vetëm një pikë larg Laçit, ndërsa diferenca me Pogradecin mbetet 6 pikë, duke e bërë garën për kreun edhe më të hapur në javët e mbetura. Ditën e diel Skënderbeu do të ketë përballë një transfer delikate ndaj Besës, një ekip që njihet për qëndrueshmërinë dhe forcën në fushën e vet. Kjo ndeshje konsiderohet spec pasi çdo gabim mund të kushtojë shtrenjtë në këtë fazë të re të kampionatit ku presioni është maksimal. Nga ana tjetër, rivalët direkt do të luajnë gjithashtu në transfert. Pogradeci përballet me Borelin ndërsa Laçi do të luajë ndaj Ilirisë. Në letër, këto përballje duken disi më të kalueshme krahasuar me sfidën e vështirë që pret korçarët, por për këtë pikë të sezonit asnjë ndeshje nuk mund të merret e mirëqenë. Java e radhës pritet të jap sinjale të qarta për ecurinë e garës, ndërsa çdo pikë tashmë ka peshë të madhe në objektivat e skuadrave për ngjitjen në elitë.